Pas arrestimit të ish-ministrit të mjedisit Lefter Koka dhe shpalljes në kërkim të dy personave të tjerë, Lëvizja Socialiste për Integrim depozitoi këtë të njëjtën në SPAK të tjera materiale shtesë për çështjen e inceneratorëve. Padia u depozitua nga kryetarja e kësaj force politike Monika Kryemadhi. Kallëzimi është bërë sërish për inceneratorin e Tiranës, Elbasanit dhe Fierit. Në shkresën e depozituar, Kryemadhi shprehet se mbetet e hapur për të bashkëpunuar me këtë organ në mënyrë që të kontribuojë për një hetim sa më objektiv të kësaj çështjeje, me qëllim spardhjen e të gjithë aferës korruptive. Nga ana tjetër, edhe Partia Demokratike ka hedhur akuza sërish për çështjen e inceneratorëve. Nga foltorja e kuvendit, deputetja Jorida Tabaku e cilësoi atë si një skem të mirëfillt të një grupi të strukturuar kriminal. Përpost Lefter Kokës, që është përpara drejtësisë, e atyre të treve që sot janë në ndjekje, sepse dikush i ka thënë që do shkonin përpara drejtësisë, duhet ishte i gjithë grupi strukturuar kriminal përgjegjës për vjedhjen e mbi 430 milion eurove. Sot përpara drejtësisë duhet ishin edhe tre kryetarë të bashkive, të Elbasanit, të Fierit, po sidomos të Tiranës. Janë pikërish këto halka të munguara që ende është i papërfunduar ky hetim. Ndërkohë që flasim, pagesat zyrtare vazhdojnë për inceneratorin e Fierit. Inceneratori Fierit dje ka marrë 500.000 euro pagesë nga Thesari, është një skenë tjetër krimi, edhe ai i Fierit. Deri më tani për çështjen e inceneratorëve janë depozituar disa padi. Fillimisht ka qenë nisma thurje, më pas Partia Demokratike dhe së fundmi LSI me 4 kallëzime.